Naimi nuk meriton të quhet shqiptar, ja si u prononcua Manja për vrasjen e Liridonës. Ministri i Drejtësisë së Shqipërisë Ulsi Manja deklaroi se ndëshkrimi meritor është përgjigja më e mirë për vrasjen e Liridona Dona dhe më të sipas ti vrasja e Torres nga Prishtina është rasti i parë që ndodh një krim i përmasave të tilla në vendet e rajonit. Manja në një intervistë ka komentuar inskenimin e vrasjes nga bashkëshorti saj, na i saj në Imurseli, të cilin e konsideron se i njëjti nuk meriton të quhet shqiptar. A i flet edhe për rastet e dhunës mbi baza gjinore në Shqipri dhe masat që duen marë për të përandaluar këto raste. Thirja ime në rastin konkret shkon për organet e drejtsis, kër rast do të duhet të trajtojt në mënyrë transparente në të gjithë dimensionin e saj kriminal që ka, sepse është rasti parë që në vendet tona të rajonit aty Ku jetojnë dhe banojnë shqiptarë që ndodh një krim i për masave të tila. A i meriton ndëshkim meritor, por edhe rast i lirë donës dhe i ndëshkrimit meritor që do të duhet të marrë nga organet e drejtsis, do duhet të jetë një rast për për të mos ndodhur më, në shoqërit tona një krim i tillë i shëmtuar. Le të themi ai nuk meriton për mendimin tim të quhet shqiptar. Tani i takon drejtësisë që t'i japë përgjigjen dhe e përgjigjen duhet ta japë shpejt në mënyrë objektive për të mos e lënë që rasti i tij pluhur i arrestës, një drejtësi që i jepet shpejt në kohë dhe në mënyrë objektive është përgjigja më e mirë që marrin monstrat e tilla ka deklaruar ai. Ministri Ulsi Manja ka treguar se gjatë këtij viti autoritetet gjyqësore në Shqipëri kanë lëshuar mbi 2000 urdhra mbrojtje për gratë dhe vajzat. Ai deklaron se roli i institucioneve në luftimin e këtyre rasteve është i pazëvendësueshëm ku tregon se cilët janë hapat që po ndërmarrin në adresimin e këtyre çështjeve.